Informacionëve tona, Lezhë është një prej qarqeve që është prekur më së shumti gjatë muajve të nxehtë kësaj vere nga zjarret, pas zjarrit të madh që përfshiu Shëngjinin disa javë më parë, më pas në zonën e Zadrimës, por dhe në zonën e Kallmetit, ku pasojat janë mjaft të mëdha. Së fundi situata është mjaft e rëndë në Bjeshkët e Fanit dhe në Orosh, në njësinë Fan, në Lajthiz dhe Orosh, dhe apeli ka ardhur edhe nga kryebashkiaku i Mirditës Albert Mlyshaj, pasi forcat e bashkisë për shuajnë e zjarëve janë pothuajse minimale. Ai bën apel jo vetëm banorëve, por edhe institucioneve të tjera. Si paraqitet situata në këto momente në këto zonat Mirditës? Kemi raportimin e kolegut Elvis Hina. Përshëndetje Elvis. Ju përshëndes nga Lezhë Nertil. Në fakt paraqitet një situatë problematike sa i përket zjarreve në bashkinë e Mirditës, konkretisht në dy njësi administrative, në Fan dhe Orosh. Bëhet fjalë për një zjarr i cili ka rënë pak javë më parë në zonën e Kukësit dhe prej 4 ditësh ka kaluar edhe në territorin e bashkisë Mirditë, duke krijuar pra një situatë mjaft problematike ku deri tani janë ndjekur me qindra hektar pyje pikërisht në zonën e Fanit dhe të Oroshit, por nga ana tjetër rrezikohet edhe zona e banuar, konkretisht në Lajthiz të Oroshit, si dhe në fshatin Petoç të Fanit. Alarmi është dhënë edhe nga kryebashkiaku Albert Mlyshi, sipas së cilit forcat e bashkisë së bashku me zjarrfikësit dhe emergjencat civile, të cilët ju kanë ardhur në ndihmë që prej ditës së djeshme e kanë të pamundur për të bërë ballë flakeve, të cilët janë përhapur në disa drejtime, dhe në këto kushte kërkohet ndërhyrje nga ajri, duke u bërë në këtë mënyrë apel institucioneve qendrore që t'ju vinë në ndihmë për vendin në kontroll të këtyre dy vatrave të zjarrit, të cilët pra po kërcënojnë edhe dy fshatra në territorin e bashkisë së Mirditës. Aktualisht që ne flasim, forcat e bashkisë, shërbimi zjarrfikës, shërbimi pyjor, por edhe forcat e emergjencave civile të ardhura nga Tirana që prej ditës së djeshme po punojnë pa ndërprerje me mjete rrethanore për shurën e flakeve të zjarret, po për shkak të terrenit të thyrë malor është pamundur ndërhyrja në disa pika, pra dhe në këto kushte është mjaft imediate që të ndërhyhet me helikopter për të vendin kontroll flakët e zjarrit, sidomos në fshatin Lajthiz të njësisë administrative të Oroshit, ku atje janë të rrezikuar edhe banesat. A kanë mbritur forca shtesë të zjarrfikseve pas apelit të kryebashkiakut zotit Mlyshi apo ende? Normalisht që kanë mbërritur forca shtesë që prej ditës së djeshme, por ndërhyrja nga toka është mjaft e vështirë për shkak të terrenit të thyrë malor, ndaj dhe ai nëpërmjet një statusi në rrjetin social Facebook gjatë mëngjesit të ditës së sotme, Albert Mlyshi ka kërkuar që të ndërhyhet nga ajri për të vënë në kontroll këto dy vatra zjarri, të cilët deri tani kanë ndjekur me qindra hektar pyje, duke shkaktuar dëme të shumta në pyjet e dendura të kësaj zone, por nga ana tjetër ditën e sotme pra situata duket se ka dalë jashtë kontrolli dhe rrezikohet edhe zona e banuar, sidomos në fshatin Lajthiz të njësisë administrative të Oroshit. Le të shpresojmë që gjatë ditës së sotme të vihet në ndihmë, pra të vihet në ndihmë e bashkisë së Mirditës përmes ndërhyrjes nga ajri si e vetmja mënyrë për të vënë në kontroll flakët, pra të cilët janë përhapur në një perimetër të gjerë në territorin e bashkisë së Mirditës, kjo favorizuar edhe nga era që ka karakterizuar këtë zonë gjatë ditëve të fundit, dhe kemi të bëjmë me zjarret të cilët vjojnë që prej 4 ditësh, pra kanë kaluar nga pjesa e Kukësit në pjesën e Mirditës dhe janë përhapur pra për shkak edhe të bimësisë dendur të pyllit pikërisht në këto zona, duke krijuar pra një situatë mjaft problematike. Ndërkohë Elvis, duke qenë se Lezhë është një prej qarqeve më të prekura nga zjarret, a është ngritur le të themi një grup i për të koordinuar punën në terren duke u nisur nga zjarret e shumta, pra dhe për të evidentuar dëmet, sepse janë bashkitë ato në qarkun e Lezhës, ku përfshihet edhe Mirdita, që kanë pra në administrim edhe fondin pyjor. Normalisht Lezhë ka qenë mjaft problematike sa i përket zjarreve gjatë kësaj
e verë, mm-hmm. janë vatra zjarrit, të cilët kanë nisur që prej fundit e muajt korrik, ku ishte edhe situata me problematike në zonën e Shëngjinit, ku prek edhe prona qytetarve, duke shkaktuar dëmet e konsiderueshme, por nga na tjetër kemi patur vatra zjarri problematike edhe në Zadrim, ku ka patur dëmet të konsiderueshme gjatë fillimit të javës, të kësaj jave, nga ana tjetër strukturat janë përqendruar fillimisht për vendin e kontroll të vatrave të zjarrit dhe atje ku tashmë ndërhyrjet kanë përfunduar normalisht që janë ngritur grupet e punës për verifikimin e dëmeve të shkaktuara kryesisht në Shëngjin dhe në zonën e Zadrimit ku është prekur pra edhe prona qytetarëve dhe dëmet janë të konsiderueshme dhe në koordinim edhe me strukturat qendrore le të shpresojmë që të vijë në ndihmë e personave të cilët kanë pësuar dëme nga këto vatra zjarre, ndërsa këto lirë që ne flasim dhe mendja është përqendruar pikërisht në zonën e Mirëditës për vendin e kontroll të këtyre dy vatrave të zjarrit, të cilët janë në njësinë e Oroshit dhe njësinë e Fanit, të cilat vijojnë që të jenë mjaft problematike dhe ndoshta gjatë muajit shtator, pra ku tashmë kemi hyrë, pritet që të kemi edhe një bilanc të dëmeve të shkaktuara nga zjarri në gjithë territorin e qarkut të Lezhës, pasi siç dihet tashmë dëmet janë të konsiderueshme pasi kemi patur disa vatra zjarri ku problematikat më të mëdha kanë qenë në Shëngjin dhe në zonën e Zadrimit gjatë fillimit të kësaj jave, ku është prekur pra dhe prona e qytetarëve duke shkaktuar dëme të konsiderueshme. Për ta, ndërsa në pjesën e tjetër të territorit i kemi patur dëme vetëm në pyje. Ndërkohë dhe një pyetje të fundit Elvis, a është e mirëdhjate për shembull edhe kërkesa e kryetarit të bashkisë së Mirëditës nga emergjenca civile dhe forcat e armatosura për ardhjën e ndihmë të një helikopteri Cougar duke u nisur nga vështirësitë që është, siç ju e that në këtë zonë për shuarjen e flakëve, pra duke parë që janë hektar të tërë që janë nën vatrat e zjarrit. Normalisht bashkia ka punuar me forcat e saj për gjatë 4 ditëve, pra shërbimi zjarfikës, shërbimi pyjor, por edhe strukturat e tjera të emergjencave civile që ka në varësi pushteti vendor, por ka qenë pamundur për të bërë ballë këtyre vatrave të zjarrit, të cilat janë përhapur në disa drejtime, siç përmendim edhe pak më sipër, ndaj dhe apeli i kryebashkiakut të Mirëditës gjatë mëngjesit të ditës së sotme, pra i drejtohet institucioneve qendrore, siç duket tashmë bashkia është dorëzuar përballë kësaj situate dhe me kapacitetet që ka të pamundur që të vijnë në kontroll këto dy vatra zjarrit, të cilat janë përhapur pra me shpejtësi për shkak edhe të bimësisë dendur në këto zona, pikërisht në pyje, ndaj dhe ndërhyre nga ai shihet se vetëm është shpresë për të vendin kontroll këto vatra zjarre dhe për të shpëtuar pyjet, pra pjesën tjetër të pyjeve në këtë zonë të cilat po digjen prej 4 ditësh, por nga ana tjetër është rrezikuar paktën në fshatin Lejthiz, nga informacionet që ne kemi është rrezikuar edhe zona e banuar, atje ka disa stane, ka dhe banesa, por ka dhe shumë bakti të cilët pra me të cilën kanë të siguruar jetesën banorët e kësaj zone dhe ndërhyrja nga ajri është vetëm një mënyrë për të shpëtuar këtë fshat. Urojmë me njëherë pra që të ketë një ndërhyrje nga ajri për të shpëtuar edhe banesat apo edhe stanet e barinve që kanë baktit e tyre në zonën e Lajthizës. Faleminderit Elvisila për të gjitha këto informacione, do të jemi sërish në edicionet e tjera informative të lajmeve.